ndërsa ju e dini, kemi pas emision me ju para pak javësh, Serbia po i fut plakaresha, shuplaka, bashkisë ndërkombëtare. Edhe atë mirë po ja bën. E nxori një ligj, do të thotë për imponimin e ligjeve të Serbisë në territorin e Kosovës. Para pak javësh. Dhe askush thua se nuk reagoi. Reaguan Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një reagim që të nesërmen u harru, do thotë që tha duhet ta rishikoni këtë çështje ligjore që po e bëni faktikisht që ligjet e Serbisë të vlejnë territorin e Kosovës. Reagimi ishte i vakt i zëdhënësit të Bashkimit Evropian dhe me kaq që harruan këtë temë. E di çfarë kërkojnë gjëja ata? Kërkojnë që zyrtarët e qeverisë Kosovës të përgjigjen të arrestohen sipas tyre, të dërgojnë në Beograd, nëse mundet, sigurisht që jo, për kinse trysnin apo krimet që po i bën në raport me pakicën sërbe dhe ate prej shpallës pavarësisë e këtej. Do thotë paramenoj kërcnojnë, do thotë që ligjet e Serbisë të aplikojnë në një shtet tjetër. Është njëjtë sikur Rusia të thotë që ligjet ruse do të aplikojnë në raport me qytetarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe paramendojnë reagimet e vakta të nesërmen harrohet. Po këta i kanë harruar edhe sulmin terrorist që na ka ndodhur. Do thotë, dhe Kosova paramendojnë bëhet ende nën masa që janë një dam rreth 300 milion euro. Mirë po, Albania asnjë centimetër tokë nuk ja fal askujt, sepse i kemi dhënë tepër, do thotë na ka marr tepër Serbia, se ne nuk i kemi dhënë me dëshirë dhe këto kalkulime, këto matematika, nëse duan ta qetësojnë situatën e kanë rastin, nëse nuk duan, do të vazhdojmë edhe një çerek shekulli kështu siç kemi vazhduar prej vitit 1999 deri më tani apo mbindjen time derisa janë strukturat e Serbisë, pasuese të Miloševićit, qoftë viti 1999, qoftë viti 2024 apo 2025 do të jetë 100% i njëjtë. Nuk ka ndryshim, sepse nuk ka ndryshim të ata, tek ne po ka ndryshime pozitive, por nuk ka atje. Dhe ai që krijon probleme, e që është Serbia, do të thotë nuk duhet të lejohet që ta ndezë Ballkanin dhe që të bëjë presion, jo vetëm raport me Kosovën, por tentativat janë të destabilizimit të Bosnës, të Malit të Zi, të Maqedonisë, po theksi është tek Kosova, sepse kanë krijuar një mit të rrejshëm, thuja se para 600 vjetëve që shqiptarët luftuan aty me Gjergj Kastriotin, Skënderbeun, për ta ndryshuan historinë, siç po duan ta ndryshojnë edhe tani. Do thotë, para mendane, ata thonë sikur qeveria Kurti, do thotë nuk po sillet mirë në raport me serbët lokal. E qeveria Kurti po ja siguron, jo si qeveri, po sepse ligji është ashtu, po ja mundson vendet e rezervuara dhe ata serb të listës serbe dhe kushdo tjetër. Po thamë ata që nuk e pranojnë Republikën sepse ne kemi serb normal, sigurisht që e dinë që po jetojnë në një shtet tjetër, të që është Kosova dhe kemi edhe ministra serb shumë të mirë. Nuk po e them lojal, sepse ata e dinë që po jetojnë në Kosovë dhe nuk e kanë kokën Serbi dhe trupin në Kosovë, e kanë edhe kokën, edhe trurin, edhe trupin në Kosovë, sepse po jetojnë. Dhe para mendonin do të thotë, ne duke i përgdhelur këta, duke i dhënë të drejta do të thotë vetëm për shkak përkasisë nacionale, po vim në një situatë jo logjike, saqë Albini duke vepruar drejt dhe duke e ndërprerë këtë palogjikshmëri, këtë çmenduri, këtë okupim të dytë pas luftës në pjesën veriore, duke e kthy në normale, situata abnormale që ka zgjatur 25 vjet, kur po kthehet e normale, dikuj po i duket jo normale. Dhe prapë po e them, raportet janë të mira, do të mesin përjetësisht të mira, sepse nuk ka çështje individuale, do thotë që mund të ketë dikush preferenca për Donald Trump apo për dikë tjetër, themi nga Partia Demokratike e SBA-ve, kushdo që i fiton zgjedhjet për ne është i, mos themi i pranueshëm, se kush jemi na që të vendosim po e pranojnë apo jo, por është situata pak a shumë e ngjajshme. Sigurisht që ndoshta nuk është e qelluar. Ne kemi pas ftojë të raporteve në mes kryeministrit Rama dhe Albin Kurtit. Po çfarë ka, do të thotë asgjë e keqe nuk ka ndodhur, sepse ishin faktikisht koordinata të ndryshme. Rama thoshte që po anulojnë takimin e dy qeverive në një periudhë kohore të vitit të kaluar, pastaj ndodhi ekscesi, sigurisht që nuk është ditur ditën e njëjtë që u anulu takimi dy qeverive, Shqipërisë dhe Kosovës, në Gjakovca e Dion, u kidnapuan territorin ton tre koles në maj, pastaj u rrahen brutalisht, do thotë mbi 100 ushtar të Kforit nga këta kriminal serb, që ishte përgatitje faktikisht për sulm terrorist. Dhe po që se do të ndërprejeshin, po që se do të kishte masa në raport me Serbinë, që mos lejohet kidnapimi policëve tanë, që mos lejohet rrahja brutale, deri në gjuajtje me plumba të zjarit, do thot me armë të zjarit, në pjestar të Kforit, atëherë unë besoj 100% që nuk do të ndodhte sulmi terrorist në shtator. Por me qenë se u lejuan situata të tila, atëherë ndodhi sulmi terrorist dhe
çfarë të bëjmë? Ne nuk kemi mundësi që ta detyrojmë Serbinë që t'i ekstradojë këta terrorist, por a ka mundësi Donald Trump me administratën e tij? Po, sigurisht që po. Ka mundësi, sepse Serbia e një vetëm gjuhën e forcës dhe gjuhën e trysnisë. Dhe prapë kemi pas tentativa të tjera para pak javësh, 3 javë, 4, jo më tepër, kur ushtria serbe u afrua në Kamenic, tek teritori jonë, tek u firjoj në 50 metrë lart. Dhe me qenë se qeveria, për me shërbimeve inteligjence, që janë shërbime sekrete, po pak ma bukur quen inteligente, dhe thotë u filmuan këta, u bë publike, atëre erdhëm në një situatë tjetër. Me qenë se Albin Kurti, si kryeministri, bëri publike incizimin, dhe thotë që ushtria sërbe është afru në 50 metra, është paka shumë sa është studio e jotja, televizive, atë ku jeti ullën, apo sa është zyra ime, sepse atë që është prafërsisht, dhe ata reaguan sërbet ditën e nesërme, e pranuan, sepse u filmuan, si kurun nuk mund them që nuk përflasë me ty kërë është filmuar që shka, dhe thanë po, ka ndodhur për të në tentativë për të parandaluar kontrabandimin me dronjë, ej, paramëndone. Pastaj, ndodhe dhe diçka tjetër, që ishte dhe një marë, thjesht ishte diçka palidhe, diçka eranë, që këfori u zonë në befasi, dhe pas 3 ditë është deklaroj, thabë, jo ka qenë një loj marveshje, me ushtrinë sërbe dhe nuk ka ndodhur asë një incident, bla, bla, bla. Po si e lejan që të ofrohet një ushtri armisore në 50 metra, e paramëndone. Ku në Amerikë, po që se afrojsh dikuj, që shkron prun private të ta fut plumin balë, sepse je hy në prunën e ti, dhe nuk përgjigjet askush. Dhe po e them, këpori, sa të që ne e duam, e respektojmë, po sa që është këporin Amerikan, Britanik, Gjerman, sigurisht që këtojnë ma preferuarat, ka pas shumë lëshime për këto 25 vite. Po lëshimi kryesor, ka qenë mos vigilenca e tyre më 24 shtator vitit kaluar, sepse ata terrorist sërbë, nuk erdhen thjesht me parashuta, si qynën këta Hamasit në Izrael. Po erdhen me makinat të tyre, erdhen me makinat blinduara, me armatim për rreth 500 pjestar, po që do të arrinin të zbarkonin, faktikisht, gjithë ata e zbarkon armatimin, por nuk arriten që ta bëjnë, që të thrasin të tjerë, dhe kemi pas aja që është katastrofale, u lejuan pas 24 viteve, që të rohen brutalisht bi 100 pjestar të këforit, të armatosur prej thembrave dere themi kështu, të armatosur maksimum. Dhe ata rrinin nga ditu këtyre sërve, po që se zjarën do t'ja këthenin me zjarë, po t'a garantoj që nuk do të ndohë të 24 shtatori kur vrasja polici tona frim bunjaku. Kështu që këfori duhet jetë pak ma serios në raport me Sërbin, sepse neve këfori nuk na duhet në kufit me Shqiprin. Qëfar na duhet? Nuk na duhet fare. Qëfar na duhet këfori në raport kufiri shqiptar-shqiptar? Pak ma pak këfor në shta na duhet në raport me Macedonin, me Malin e Zi, dhe aja është intensa kryesore, nësa ta pëthiren që po imbrojnë kufit e Kosovës, nuk po imbrojnë edhe aqmirë, sepse i lejuan terroristët sërbë që t'hynin teritorin ton që kontrolot nga këfori, dhe vranë policin ton dhe këta Amerikanë e quajtën sulm terrorist, për qëfar bënë asgjë përveç deklaratave, të thotë që Serbia duhet të gjindet përgjegjëse, bla, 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 por nuk e bënë presionin e dur që të asilin me pranga këtë krye kriminelin, krye terroristin, Radojčić, mirë po, janë kalkulimet të tyre, dhe unë e kam thonë shpesh herë, që Amerika faktikisht po bënë kalkulime të gabueshme në raport me Serbin, sepse po e ledhatën tepër, ndërsa po e dinë në të njëjtën kohë, që Serbia është ndikuar 100% nga Rusia, dhe nëse NATO-ja dënë, nëse shtetet e bashkurat duan, dhe sigurisht që nuk do t'ishte fare mirë, që kufirin në mes të NATO-s dhe Rusis tjetë kufirin mes Kosovë dhe Serbis, atërja pa shumë harin, mirë pa atërja do tjetë një zonë e tensionimit të përjetëshëm, apo të përheshëm. E qërtë, avokat, shumë faleminderit, që ishem në shumë gnejësit bizedone. Faleminderit për mundësinë. Mirë miq, faleminderit ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë do të ritakojmë nesër si gjithë një në orën 13, deri atëherë që ndroni në Top News për lajmet dhe zhvillimet më të fundit. Bashkë mirëpafshim.